Përdorimi i duhanit në vendin tonë është shumë i lartë. Hulumtimet e fundit tregojnë se përqindja e përfaqësimit të popullatës që përdorin duhan na vendos ndër vendet me përqindjen më të lartë të qytetarëve duhanpirës aktiv në botë. Sipas hulumtimit të Institutit të Shëndetit Publik kushtuar 31 majit ditës botërore kundër përdorimit të duhanit, 45% e popullsisë janë duhanpirës aktiv në vendin tonë. Nga Instituti i Shëndetit Publik thonë se për braktisjen e duhanit në vend nuk ka interes nga qytetarët. Shërbimet e këshillit për lënjën e duhanit, të cilat funksionojnë në bashkëpunim me qendrat e shëndetit publik në të gjithë vendin, kanë frekuentim shumë të ulët. Në vitin 2023, vetëm 43 persona erdhën në qendrat e këshillimit për lënjën e duhanit, që është një numër shumë i vogël. Do me thënë, nuk ka interes të madh për lënjën e duhanit tek popullata. Nga aty theksojnë se si një nga faktorët më të mëdhenj dhe më të zakonshëm të rrezikut, në pothuajse të gjitha llojet e sëmundjeve kronike jo ngjitëse, përdorimi i duhanit kontribon seriozisht në përkeqësimin e shëndetit të përgjithshëm të popullatës. Si pasojë e përdorimit të rregullt të duhanit, mund të shfaqen sëmundje kardiovaskulare, respiratore, riprodhuese, malinje, endokrine dhe shumë lloje të tjera, thonë nga Instituti i Shëndetit Publik. Edhe pse Republika e Maqedonisë së Veriut e ka ratifikuar Konventën Kornis për kontrollin e duhanit të Organizatës Botërore të Shëndetësisë në vitin 2006 dhe me kalimin e viteve ka pasur përpjekje për të forcuar rregulloret shëndetësore në lidhje me përdorimin e duhanit, vitet e fundit ka pasur një ngecje në këtë fushë. Me heqjen e ndalimit të pirjes së duhanit në terracat e objekteve hotelierike, si dhe me mundësinë e përdorimit të pajisjeve elektronike. Dita botërore kundër duhanit 2024 do të ofrojë një platformë të rinjëve anëmban botës për të bërë thirrje qeverive të mbrojnë ata nga taktikat grabiqare të marketingu të industrisë së duhanit. Industria synon të rinjtë për një jetë fitimi, duke krijuar një val të re varësie. Fëmijët përdorin cigare elektronike me norma më të larta se të rriturit në të gjitha rajonet, theksuan nga Instituti i Shëndetit Publik.